Të gjitha ata drejtues mjetësh që kanë në pronësi një makinë dhe këto ditë kanë patur afatin e pagesës së detyrimeve vjetore, nuk duhet të shqetësohen. Drejtoria e shërbimit dhe transportit rrugor njofton se nuk do të ketë penalizime dhe as ka madhvonesa për shkak të mospagesave në afat të taksave të makinave. Sipas njoftimit zyrtar, çdo afat skadencë mbi taksat e qarkullimit të mjeteve rrugore dhe çdo dokumenti tjetër që lëshohet nga drejtoria e shërbimit që nuk mundësohet online, do të pezullohet dhe se këto afate do të rilogariten nga dita kur shërbimet u ndërpren zyrtarisht në datën 13 mars 2020. Gjithashtu, edhe në rast se dokumentat që u skadon afati për dorimit të tyre gjatë këtyre ditve, shoferët nuk do të kenë asnjë përgjegjësi, pasi çdo dokument do të konsiderohet i vlefshëm deri në rinisjen e shërbimeve. Paralelisht me këtë fakt, Drejtoria e Shërbimit dhe Transportit Rrugor i bën apel qytetarëve, të cilët kompania ku punojnë nuk i ofron transportin për në punë, të vetë deklarojnë automjetin e tyre online për të dhënat e makinës, duke specifikuar që kërkojnë këtë autorizim vetëm për nevoja pune.